Dy persona kanë vdekur në vendet e tyre të punës gjatë ditës së enjte. Policia e Kosovës raporton se një person ka vdekur si pasojë lëndimeve të marra në vendin e punës në Lubish të Prizrenit, ndërsa rasti i dytë ka ndodhur në fshatin Pobërç të Deçanit. I lënduari në Lubish fillimisht ishte dërguar në qendrën spitalore rajonale në Prizren dhe më pas në QQUK, ku edhe ka vdekur. Rasti në Pobërç të Deçanit ka ndodhur derisa ai po punonte në një shtëpi. I njëjti ka rënë nga balkoni i katit të parë duke pësuar lëndime të rënda trupore. Viktima është dërguar në spitalin rajonal të Pejës, ku nga mjeku kujdestar është konstatuar vdekja e tij. Rastit ju kanë përgjigjur njësitë përkatëse policore. Me vendim të prokurorit, trupi i pajet i viktimës i është liruar familjarve për ceremoni mortore. Rasti i fundit i vdekjes në vendin e punës ndodhi më 30 qershor, ku kishte humbur jetën një 17-vjeçar derisa po punonte në një fabrikë.